Ishin kryetari i PDK-s Fatmir Limaj ka nisur të shtri aktivitetin e tij politik dhe në qytete tjera. Ai tashmë ka dalë në përkrahje edhe të Fitim Selimit në Libjan. Ish kryetari i PDK-s në Libjan, i cili kandidon për kryetar të komunës me AAK-n, Fitim Selimi ka publikuar fotot në të cilët shihet edhe Fatmir Limaj. Limaj bashkë me Selimin kanë shëtitur në këmbën në rrugët e qytetit të Libjanit, duke përkrahur njerëzit që kanë ikur nga PDK-ja.